Përshëndetje edhe për ju në studio. Si i ke ndjekur zhvillimet e fundit në Kosovë? Përsa i përket sigurisht takimeve të kryeministrit Kurti me ndërkombëtarët, në cilën fazë është dialogu në momentin që flasim midis Kosovës dhe Serbisë? Dialogu duket që është duke tentuar që të futet në fazën përfundimtare. Këto janë vetëm përpjekje, por rezultati mbetet në u pa në ditën në vijim. Është një proces ndër proceset më të rëndësishme që nga shpallja pavarësisë e Kosovës. Është një proces i cili ndërlidhet shumë edhe me aspektin e mbrendshëm funksional të Kosovës, por edhe me aspektin e integrimit evropian dhe euroatlantik të përgjithësi, si dhe forcimin e shtetësisë e Kosovës. Sa kemi sinjale pozitive për një afrim të mundshëm të marrëveshjeve, shpeshherë kemi edhe deklarata befasuese ose debatet të cilat mund të dukej që ende kjo marrëveshje duket larg dhe ende është një proces me vështirësi dhe një proces i cili do të ndjeket poshtë me dinamiken më të lartë dhe një dinamike cila nuk duhet të toleroj në asnjë mënyrë të ulë intensitetit. Por gjithë ajo që është rëndësishme është që serioziteti euroatlantik për arritjen e një marrëveshje finale duket si asnjëherë më parë i interesuar dhe kjo është mbase rezultati më pozitiv në ditët ku jemi sot. Qartë. Kurti ndërkohë ka pranuar se ka kërkesa nga ndërkombëtarët që çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe të jetë prioritet, por sipas ti kjo gjë nuk mund bëhet. Si e komentoni këtë deklaratë kryeministrit? Kryeministri Kurti ka një sinjal pozitiv prej asaj në kur e ka kundërshtuar nëse mund të quaj me forcë në kohën kur ishte në opozitë. Deri të ajo që kur u zgjedh kryeministër, popullisë asë në konferencë nuk ka dashur të ketë këtë si temë ose të ketë një përgjigje. Tani ka një zbutje duke thënë që nuk do të ketë një asociacion jetnik. Dhe kjo një asociacion jetnik lëm për të kuptuar nëse asociacioni në fjalë është një jetnik apo jo, për shkak që asambleist dhe një pjesë që do të jenë sigurisht pjesë e atij asociacioni, që do të jenë element i rëndësishëm në atë asociacion, janë shqiptarë, janë bosnjak, janë edhe komunitete tjera. Dhe këtë lënë me u interpretu në base edhe prej gjykatës kushtetuese ose prej juristëve. Unë i takoj botës politikës dhe diplomacisë, nuk lëshona shumë në pjesë, por gjithsesi është prej pikave të cilat unë e kuptoj ndryshim pozicioni të kryeministit Kurti, dhe tani duket që ndoshta të ai akulli ngrirë pak ka filluar një lloj zbutje, ndoshta sigurisht vizitat e shpeshta të emisarëve evropian dhe amerikan në Kosovë ka bërë që të reflektoj kryeministit Kurti që të paka shumë të mirëpret si debat.